Familja eme ka jetuar këto në këtë fshat ma shumë se një sheku. Gjithmonë ka në trimat. Mënyra e vetme për me jetua ishte vetëm të bëhem burr. Unë në shoh vetin krej si burr. Se gruaja atjetër, burrnesha atjetër. Na jina kanë shumë të varfër ku jina kanë të bëjlë. Këto në fshatë, me thonë kura kanë koha e komunizmit, ka pas shumë, shumë, kanë majtë njerëzit shumë tradita, shumë gjana, edhe gruaja kanë shumë gjithmonë e myllën. Nuk ka pas liri, po gjithmonë andash një njeri, ose nuk ka shkues pak po. Ka pas shumë momente si nuk je i barabartë, se vetë kam vendos me babën, nesh kur më ka vdek baba, nuk ishim shumë të varfër, nuk ishte mundësi se nanat punon të vetën të rritë fëmijën e këta. Kur kam marrë venimin se të thash që jam baba, nesh kam pas ma shumë, kam pas ma shumë drejt fjallet, kam pas ma shumë respekt. Edhe burrnesha është e lirë, mundesh me pi duhanin, mundesh mos me pi, mundesh me pi rakin, mundesh mos me pi. Po, mendoj se është diçka shumë e mirë që kjo tradit po vdes. Duke qenë se jam rritur në një fshat që ka pas gjithmonë një shkeljet të drejtave të grave dhe vajzave. A mundesh me kalu afër gardit komplet me prek gardit? Vajzat e reja nuk janë të tentu mu bë burrnesha, as nuk e menojnë, siç jam edhe unë, një shembull konkret. E sigur që do i kemi pas shumë të vështirë dhe shumë gra të tjera në moshën e hallës, do kishin pas dëshirë të bëhen burrnesha vetëm që t'jeshin të lira. Se siç e kam thënë dhe më përpara, si është sot nuk duhet të luftojmë të bëhemi burra, ne vajzat, nuk duhet të luftojmë që të bëhemi burra, ne duhet të luftojmë që të kemi të drejta të barabarta, jo të jemi burra. Unë thomë, me ne, unë e funit jam, si thare vetë, me mua nuk do të ketë ma burrnesha. Unë nuk kam pas asnjëherë ndryshim në vendimin që kam marrë. Fundi i traditës së burrneshave do të jetë fillimi një epoke të re.